Si pas rezultateve të censit të popullsisë dhe banesave, popullësia e Shqipërisë ka rënë me mbi 400.000 banor, që nga viti 2011, kur është bërë dhe regjistrimi fundit i popullsisë. Si shkak kryesor për këtë, listohet emigrimi dhe linshmëria e vogël. Si pas sociologut Zydi Dervishi, këto të dhëna janë alarmante për një vend si Shqipëria, e cila gëzon potencial të madh për të përmirësuar situatën. Paksimi i shqiptarëve në hapsirën shqiptare në Ballkan është tragjedi më e madhe. Sepse njerëzit janë ata që valorizojnë gjithë vlerat e tjera. Pashujt minerale, natyrore, deti, liqene që janë të mrekullueshme tonat, valorizohen sa i të pranisë së njerëzve. Sa i takon rritjes së moshës mesatare të popullsisë, Dervishi e shikon si një rritje të mirëqenjes, kombinuar me linshmërinë e vogël. Jetëgjatësia mesatare e shqiptarëve është rritur, prandaj bëhet mesatarët. Në dyta, numri fëmijëve që lindin është paksuar shumë. Për sociologun, rritja e numrit të popullsisë do të bëhet vetëm përmes ndalimit të emigrimit dhe nxitjes së lindshmërisë përmes politikave adekuate. Gra që lindin fëmijë 3 deri 5 vjetat e para pas lindjes të qëndrojnë në shtëpi, të paguën me pagë të plotë. Për mua, këto që lindin më shumë se 2 fëmijë të kenë kompensim për fëmijën e tretë kompensim. Ky është censi treti i popullsisë i kryer në Shqipëri që nga viti 1990 dhe i 12 në historinë e censeve në vendin tonë.